Mirëmbrëmat gjithë dhe të dashur miq. Mirëseerdhës në Euronews Albania, është ora e programit review. Në fakt, ka kaluar pak a shumë një javë që nga momenti kur situata në veri të Kosovës u tensionua me protestat të dhunshme të serbëve të tre komunave, të cilat sapo kishin dërguar në zyrat e tyre të zgjedhurit e komunave, përfaqësues të qeverisë së Kosovës. Dhe në fakt, gjatë gjithë kësa jave që ka kaluar, përveç këti tensioni që pam një javë parë bashkë edhe në review dhe u munduam që ta analizonim, koha ka treguar që nga tensione dhe përplasjet në teren, situata aty është qetësuar pak në ditët që kanë kaluar, gjithçka është vendosur në rrafshin diplomatik, në deklarata politike dhe mundësi për ta zgjidhur sadopak situatën atje, e cila me sa duket nuk është edhe kaq e thjeshtë, përkundrazi është shumë delikate. Ndërkohë që situata duket e pasgjitur jo vetëm në një afat të shkurtër për të kuptuar a do të qetësohet situata, a do të ketë një normalitet në tre komunat në veri të Kosovës, por e pasgjitur dhe në një afat të gjatë nëse flasim për dialogun midis Serbisë dhe Kosovës, e vetmja mundësi për të normalizuar në thonjza marrëdhëniet midis dy vendeve, të paktën të ketë një dokument të shkruar që do të konsiderohej një marrëveshje e vlefshme mes dy palëve, që do të linte pas shumë gjëra të pasgjitura, mbi të gjitha do t'i jepte më në fund një zgjidhje përfundimtare mënyrën se si do të qeverisen komunat me shumicë serbe kryesisht në veri të Kosovës. Ndërkohë, gjatë gjithë kësaj jave, ne kemi parë edhe mënyra të ndryshme se si është lexuar gjithçfarë ka ndodhur në këto tre komuna, po mbi të gjitha veprimet e qeverisë së Kosovës, të kryeministrit Albin Kurti, ka pasur mendime nga më të ndryshmet. Pse e bëri Albin Kurti këtë? Dhe deri diku të gjitha këto mendime, pavarësisht se janë parë nga këndvështrime të ndryshme, nuk kanë dhënë dot një konkluzion me të cilin të bien dakord të gjithë. Albin Kurti e bëri këtë sepse ka parasysh këtë gjë tjetër. Përveç deklaratave që sigurisht nuk kanë munguar nga kryeministri i Kosovës, të bëra kryesisht në mediat ndërkombëtare, por edhe për mediat e Kosovës, deklarata të cilat sigurisht janë përgjigjur në një farë mënyre edhe qëndrimeve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian, të qeverisë së Shqipërisë dhe njëkohësisht të gjithë diplomacisë e cila është e angazhuar gjatë gjithë këtyre ditëve për t'i dhënë një drejtim apo një zgjidhje marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë, aq më tepër pas situatës së krijuar gjatë javëve të fundit. Edhe ne sot në review do të bëjmë të njëjtën gjë. Do të mundohemi të kuptojmë çfarë ka ndodhur gjatë këtyre ditëve, për çfarë ka shërbyer koha në rastin e këtij konflikti, për të kuptuar mendime të ndryshme dhe këndvështrime të ndryshme për gjithë ato pyetje që vazhdojnë të qëndrojnë të tilla, pse bëri Albin Kurti këtë, do të ketë pasoja për Kosovën dhe mbi të gjitha, cila do të ishte zgjidhja më e mirë për Kosovën, por jo vetë. Për gjithë rajonin. Mbenjëherë pas siglës në review do t'i prezantojmë të ftuarit dhe do të fillojmë hap pas hapi të bëjmë një përmbledhje për t'i dhënë mundësinë të gjithëve të ndjekin hap pas hapi këtë situatë dhe mbi të gjitha jo vetëm ta ndjekin, por ta kuptojnë aq sa mundet. Shohim pak bashk deklaratat zyrtare të orëve të fundit, të ditëve të fundit, pavarësisht se këto janë deklarata të cilat orë pasore i lënë vendin njëra tjetrës, e kanë fjalën për deklarata dhe qëndrime të nivelit më të lartë diplomatik, nga të cilat mund të kuptohet pak a shumë se si do të shkojë situata e veriut Kosovës, e Kosovës dhe e raportit midis Kosovës edhe Serbisë. Si e shohin ndërkombëtarët, çfarë qëndrimi kanë ata një javë pasi ka nisur konflikti, qëndrimet të cilat, siç e thash edhe në hyrjet e emisionit, sigurisht që kanë ndryshuar nga më të ashpra, kanë filluar të futen në tonalitete diplomacie. I pari është sekretari shtetit, Antony Blinken, i cili ka dhënë pak ditë më parë një konferencë për shtyp, pikërisht të premten nga Oslo në Suedi. Është pyetur për shumë çështje, mbi të gjitha dhe për Kosovën. Both Kosovo and Serbia. I bëm thirrje qeverisë së Kosovës dhe Serbisë që të ndërmarrin hapa të menjëhershëm për të depërshkallëzuar tensionet dhe për të ripërtërirë përpjekjet për zbatimin e marrëveshjeve të normalizimit të udhëhequr nga Bashkimi Evropian. Ne mbështesim procesin e integrimit euroatlantik për Kosovën dhe Serbinë, por përshkallëzimi aktual pengon përpjekjet për të ecur në këtë drejtim. Përshkallëzimi atje dhe veprimet e ndërmarra e çojnë Kosovën dhe Serbinë në drejtimin e gabuar, sepse përgjigjja që ne po kërkojmë
shohim është depërshkallëzimi. Shmangia çdo veprimi të njëanshëm dhe kthimi në proces normalizimi. Përpjekja e udhëhequr nga BE-ja është ajo që u premton të dy vendeve një të ardhme integrimi në komunitetin euroatlantik. Ne kemi qenë shumë të qartë në shqetësimet tona për disa nga veprimet e fundit që janë ndërmarrë. Këtë ua kemi thënë drejt për drejt liderëve të dy vendeve, edhe kryeministrit Kurti. Ne po kërkojmë që të dyja palët të veprojnë me përgjegjësi. And we're looking for both to act responsibly. Shumë intervista ka dhënë Albin Kurti, u shpërgjigjur pyetjeve nga gazetar ndërkombëtar, sigurisht pyetje që i ka komuniteti ndërkombëtar, diplomacia ndërkombëtare, por edhe publiku në Kosovë, edhe në Shqipëri. Në të fundit intervist që ai ka dhënë për prestigjozen MBC, është shprehur kështu. But official Belgrade. Beogradi dëshiron që vetëm lista serbe të përfaqësojë komunitetin serb, por nuk mund të ketë demokraci pa pluralizëm politik. Nuk bëhet fjalë për popullin serb, bëhet fjalë për grupe të dhunshme të orkestruara, të cilat janë atje për të destabilizuar Kosovën dhe për një hegemoni më të madhe të Beogradit zyrtar. Për deeskalim, na duhen këto turma të dhunshme, këta ekstremist, ose të kthehen në Serbi, sepse nga këtu kanë ardhur në radhë të parë, ose të arrestohen në Kosovë dhe pastaj me siguri zgjedhje të parakoshme. Ne nuk mund të vazhdojmë pafundësisht me legitimitet 3.5% dhe në të njëjtën kohë duhet që Bashkimi Evropian të jetë aktiv në këtë dialog. Ne do të sigurohemi që do të kemi udhërrëfyes të sekuencës së zbatimit të balancuar dhe të drejtë të marrëveshjes bazë që kemi miratuar me Serbinë më 27 shkurt në Bruksel. Ky traktat bazë ka në qendër të tij njohjen de facto të paqes të modeluar sipas dy marrëveshjeve të Gjermanisë nga viti 1972, dy shtete që jetojnë krah për krah. Two countries living side by side. Shojmë pak edhe kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama, i ka qenë shumë aktiv që në ditën e parë që nisi konflikti në qëndrimet dhe në opinionet e tij se si mund të zgjidhet kjo çështje. Të premten ka dhënë një intervistë për BBC-n dhe kjo është e përmbledhur sa i përket mendimit që kryeministri i Shqipërisë ka për situatën e krijuar dhe për zgjidhjet e mundshme. I'm sorry to say. Më vjen keq ta them, por ky nuk është pozicion servili, por jam i bindur se Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian kanë të drejtë dhe Albini është tërësisht i gabuar, sepse ata nuk po përpiqen të kënaqin Serbinë, por ta çojnë Kosovën në një tjetër nivel, që do të thotë një shtet që njihet nga të gjithë, që mund të ulet në OKB dhe çdo institucion tjetër. A state that can sit in the United Nations and in many other institutions, there's no way to deny it, but on the other hand, it's also true. Tani është koha për paqe, për normalizim, për të pranuar për t'i dhënë Serbisë atë që i takon me marrëveshje, pra asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe të drejtën që kisha ortodokse serbe të ketë aktivitetin e saj në Kosovë dhe që Serbia të pranojë se Kosova nuk e ka më dhe të pranojë njëjën reciproke. Accept the mutual recognition. Sigurisht që të vazhdueshme kanë qenë edhe qëndrimet e Bashkimit Evropian, po i fundit që në një farë mënyre jep edhe zgjidhje që mund të duken edhe si ultimatume për të realizuar nga të dyja vendet, po sigurisht për të lexuar me shumë kujdes nga politika në Kosovë, janë këshillat apo kërkesat e qarta, janë tre, nga shefi politikës jashtme Josep Borrell në Bashkimin Evropian, ato artikulohen si zgjedhje të reja lokale tani. Sigurimi që të merret pjesë në këto zgjedhje nga serbët e Kosovës, ata të marrin pjesë në këto zgjedhje dhe të fillohet puna për asociacionin e komunave me shumicë serbe në ato komuna, të cilat sigurisht do të ndihmonin më pas edhe në thjeshtësimin e dialogut apo futjes në kanalet normale të dialogut me Bashkimin Evropian. Dhe sigurisht që këto nuk janë tre kërkesa që Josep Borrell i ka hedhur për konsum, le të themi, të përgjithshëm, por fjalia e fundit, nëse këto nuk do të realizohen, atëherë do të ketë konsekuenca apo pasoja në raportet tona, ka thënë shefi politikës jashtme Josep Borrell. Sigurisht që deklaratat kanë qenë të shumta nga aktorë të shumtë, pritet që dy përfaqësuesit kryesor të ngarkuar për sidomos për çështjen që kanë të bëjnë me Ballkanin dhe me Kosovën, o raportet me Kosovën edhe Serbinë, si ai Bashkimit Evropian, Lajçak apo Escobar të mbrin në Kosovë në dy ditët në vazhdim për të filluar punën dhe për të vendosur edhe njëherë
herë dialogun në Tryez për të ulur Kurtin edhe Vučić dhe për të vazhduar punën aty ku ishte lënë në Tryezën apo në marrëveshjen e Ohrit. Deri në ato moment ne do të kemi mundësi të rikuptojmë edhe një herë se çfarë ka ndodhur dhe cilat janë mundësitë e zgjidhjes së kësaj situate. Edhe Edi Rama ka pasur reagime të herë pasershme në lidhje me këtë gjaj, ka përforcuar edhe gjerë qëndrimin e shefit politikës së jashme të bashkimit e Europian, Josep Borrell, me tre pikat që i lexuam pak për parë, të cilat me sa duket janë, le të themi, tre pikat mbi të cilat mund të mbështetet zgjidhja për situatën e krijuar tashmë në veri të Kosovës. Ndërkohë, politika në Kosovë sigurisht që ka pasur qëndrimet e saj, qëndrimet të ndryshme nga pozicionet politike, por edhe qëndrimet e partive që jetojnë në një situatë që do të duan ta zgjidhin këtë situatë. Kanë kritika duke marrë parasysh nga pozicioni në cilit janë të vendosur partit politike, ne do të kemi mundësi të dëgjojmë qëndrimet e tre partive kryesore politike, Vendosja, PDK-ja apo edhe LDK-ja nëpërmjet tre lidhjeve Skype, por ndërkohë me mua është zotja Enver Bytyçi në studio, do të pres pak më vonë edhe Arben Andonin për ta diskutuar edhe për ta komentuar gjithë çfarë ka ndodhur të paktën këtë javë dhe çfarë pritet të ndodhë, cili do të ishte skenari më i miri i mundshëm. Si do duket zoti Bytyçi? Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Çfarë ka ndodhur gjatë gjithë kësaj jave? Nga kulmi i tensioneve në terren ku pam dhunë ekstreme, le të themi surprizuese tronditse në vitin 2023, të shohësh se si goditen ushtarët e KFOR-it, se si goditet media, dhe më pas mënyra se si është zhvilluar situata deri sot që po mbyllet kjo javë. Ishte e pritshme se në një moment të caktuar, në veriun e Kosovës do të ndodhin ngjarje të tilla, ngjarje të dhimbshme natyrisht. Ishte e pritshme sepse bojkoti i listës sërbska, sigurisht në diktatin edhe në direktivat e Beogradit dhe të presidentit Vučić për të mos marrë pjesë në zgjedhjet e 23 prillit të shtyra një herë nga dhjetori në 23 prill, ishte bojkot që paralajmëronte një situatë konfliktuale në veri të Kosovës. Është gjithmonë e natyrshme, madje edhe në konfliktet sociale dhe civile brenda vendeve dhe shteteve, kur ka bojkot të pritet një konflikt dhe një përplasje e tillë siç ndodhi në veri të Kosovës. Nëse ishte e pritshme, pse të gjithë, le të themi, brenda dhe jashtë territorit të Kosovës, u surprizuan nga veprimet e Albin Kurtit, përveç Albin Kurtit vet? Ka ndodhur diçka interesante. Komuniteti ndërkombëtar në unison për krahu zgjedhjet e 23 prillit. Mbasi kishte bërë presion presidentes Osmani dhe kryeministit Kurti që të shtyheshin ato nga 25 dhjetori në 23 prill për 4 muaj. Dhe për këtë arsye, komuniteti ndërkombëtar nuk gjeti arsye dhe mundësi të shtyjë zgjedhjet e 23 prillit. Madje nuk kërkoi as shtyrjen e zgjedhjeve. Përkundrazi, mbështeti zhvillimin e tyre dhe paralajmëroi Serbinë se nëse dhe listën sërbska, nëse do të reagonin, do të përballeshin me pasoja nga ana e Bashkimit Evropian dhe e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është një deklaratë edhe mbas zgjedhjeve e 17 majit e ambasadorit të Shtetet Bashkuara të Amerikës në Prishtinë, zotit Hovjanin, i cili thotë se nëse do të pengohet konstituimi i kryetarëve të komunave në veri të Kosovës, atëherë ata që pengojnë do të përballen me pasoja të rënda. Por në rastin e ngjarjeve, ambasadori amerikan Prishtinë e ndryshoi qëndrimin 180 gradë duke fajsuar dhe duke e kërcënuar në një farë mënyre qeverinë e Kosovës dhe zotin Kurti për ngjarjet që filluan të ndodhin atje. U quajt dhe u analizua dhe u konsiderua si një pabesi. Si një pabesi, dhe por në fakt ndryshimi nga 17 maj në 27 maj, 26, 27 maj, brenda 10 ditëve, ndryshimi i qëndrimit të zotit ambasador ishte diçka e pazakontë, nuk ishte diçka e pazakontë vendosja e katër kryetarëve të zgjedhur në zyrat e tyre për të
krye detyren dhe shërbimet që ata janë të obliguar të kryen për qytetarët e Kosovës. E kuptoj. Mirë po, këte nuk do të pranon të Vučić. Në fund fundit bojkoti ishte paralajmërim se Serbia nuk pajtohet me sovranitetin dhe integritetin e Kosovës në veri të vendit. Për pasoj, nuk mund të pranonte të konstituoheshin këta katër kryetarë komunash të cilet ishin dhe janë legal, por jo plotësisht legjitimuar për shkak të pjesëmarrjes shumë të ulët në votim. Shojmë pak si e lexon politika në Kosovë, kreu i PDK, zoti Memli Krasniqi, është me mua në një lidhje të drejtë për drejtë në Skype. Besoj që e kam gati. Përshëndetje zoti Krasniqi, kënaqësi që jeni me ne në Review në Euronews Albania. Ka kaluar një javë që nga momenti kur filloi e gjithë kjo histori dhe gjatë kësaj jave ka ndodhur shumë gjëra, përveçse protestat vazhdojnë, ato janë më paqësore, nuk janë aq të dhunshme, aq të tensionuara sa në fillim, duket sikur situata po qetësohet. Megjithatë debati me sapash gjatë javës në Parlamentin e Kosovës palët i lë në pozicione kundërshtare. Si e ka parë PDK-ja, gjithë çfarë ka ndodhur në mënyrë të përmbledhur. Pse e bëri Albin Kurti këtë? A do të ketë pasoja dhe cila do të ishte zgjidhja më e mirë e Kosovës në këtë situatë? Ky epizod tashëm nuk mund të shihet shkputur nga trajektoria e veprimeve të Albin Kurtit në vazhdimsi në raport me aleatët kryesorë të Kosovës me partnerët tanë ndërkombëtar. Ashtu që nuk mund të shihet shkputur nga veprimet e tij populiste, të cilat gjithmonë janë më shumë për konsumin e brendshëm se sa për të sjellur një topi Republikës së Kosovës. Mënyra se si kemi ardhur deri tek mbajtja e zgjedhjeve e ka një histori. Dhe ajo është e ndërlidhur me vjeshtën e vitit kaluar, kur kërkesa amerikane për shtyrjen e vendimit për targat e makinave për 10 muaj, fillimisht u duk se po miratohi nga ana e kryeministrit, ndërsa në momentin e fundit nuk ndodhi një gjë e tillë, siç e rëndom e ka veprimet e tij të pa paralajmëruar dhe të pa koordinuara, gjë që më pas nxiti një lëvizje të desintegrimit total institucional në veriun e vendit, e që përpasoj ndodhen edhe tërheqjet e kryetarëve të zgjedhur në zgjedhjet e rregullt vitit 2021, që pastaj kërkoi që të pashin zgjedhje të reja. Partia Demokratike e Kosovës është e vetmja parti në Kosovë, tradicionalisht, që prej kur bëhen zgjedhje, ka pasur kandidim të kandidatëve tonë në këto katër komuna. Të gjithë të tjerët e kanë fakultative dhe opcionale pjesëmarrje në zgjedhjet e veriut. Ne morëm apo s'morëm pjesë serbët, ne kemi pas kandidat, siç kishim në 2021-ën kur lista serbe ka marrë pjesë. Andaj ne ishim të vetmit që në afatin e rregullt edhe kandiduam njerëzit. Albin Kurti ju desht mi aqty afatin për 24 orë që të qenë të kandidat, por pas taj a ju tërhëgj bukash me presidentin Osmani nga afati regull që ishte 18 orë. U shty për 23 prim pas një aksjotim, pa pasur pas kushtetuese, duke shpresuar që do të arrije marveshja mes Kosovës dhe Serbis, apo më thjesht mes Kurtit dhe Vučićit, e që më pas Vučić do t'i lejon të sërbet për të marrë pjesë. Dhe kjo ndodhi pas taj në Bruxelles dhe në Hover, u kërkua dhe u propozua nga përfaqësuesit e vetëvendosjes në Komisionin Qendror Zgjedhor që të shtyhej afati për regjistrim partive, duke shpresuar që lista serbe do të merr pjesë. Kjo nuk ndodhi dhe noi normalisht proceduam tutje mbajtëm zgjedhjet të cilat tashmë dihen janë mbajtur. Ajo që duhet theksuar, sepse arrita pak ta dëgjoj mesafirin tuaj në studio, është që përkundër faktit që gjithë kanë pranuar zgjedhjet si legale, me legitimitet sunguar, asë një moment, askush nuk ka thënë, asë nuk është pajtuar, në fakt është e kundërta, që do duhet të nga veproj, ashtu që veprua nga zoti Kurti në një mënyrë të pa besë, por edhe befasuese, pas një konsultim e koordinim, që të veprohi me tendenca për të dërguar në zyret komunale katër kryetarët të zgjedhur. Një javë para se ndodhë të kjo, ne kishim gjatë gjithë kohës, me qenë se ty kryetar janë nga radhë të PDK-s, komunikim me qeverin për të parë se ku do t'jepet betimi. Dhe ishin vetë përfaqësuesit e vetë vendosjes, si asamblestet më të moshuar që u takon të thirrnin këto seancat të betimit, që vendosin që të mbahen ato jo në zyret komunale ku duhet, por në fshatra ku janë zyret bytësore.
Dhe të nesërmën, pra premten e kaluar, dodhe ajo që ndodhi pa asnjë konsultim, pa njoftuar edhe vetë kryetarët, dhe në kundërshtim me kërkesat dhe këshillat po i quaj të partnerëve ndërkombëtar të SBA-ve në radhë të parë. Tani dua ta them vetëm një gjë. Ku jemi sot? A është kohë? Absolutisht po. A do të duhet që kryetarët të jenë në ato zyra, normalisht? A mund t'i dërgojmë ne në ato zyra dhe t'i bajmë atë? Po shihet me polici, mundemi, por nëse kostoja e këtij veprimi është shkatërrimi i raporteve me aleatët e Kosovës, me në radhë parë me SBA, ne duhet ta bëjmë një pyetje racionale, a ja vlen barra qiran? Sepse aty nuk ka as punëtor, as administratë, të gjithë janë larguar, kemi pasur një kryetar në Lebozavic që ka mbetur i ngujuar 4-5 ditë në zyrë, i vetmuar, pa bërë asgjë. Cili është shërbimi ndaj qytetarëve? Pra kemi të bëjmë një lëvizje, e cila përtej ides legitimitetit të së drejtës dhe populizmit që e ka, është duke e tërku Kosovën në një trajektore të përplasjes me partnerët tonë perëndimor dhe është e pamenduar që në 2023-ën një kryeministri i Kosovës të arrijë në këtë pikë ku ne kemi dënim të Kosovës deri në nivelin e sekretarit të shtetit zotit Blinken, dhe po ashtu presidentit Macron, sot e keni pa dhe këshillin e BE-s, e çdo instancë tjetër partnerë të Kosovës. E kuptoj. Kjo është, le të themi, ajo çfarë është më negativja nga pasoja që ka sjell ky veprim. A ka ky veprim diçka pozitive, nga sa mund të lexohet në javën e parë? Unë do dëshiroja që të kishte diçka pozitive. Por unë nuk mund të afrej asgjë pozitive prej faktit që ne për herë parë mas shumë vitesh e kemi Kosovën si lajmë, si vatër krizën gjitha mediat ndërkombëtare. Tash më kam filluar të bëhen publike anulimet e vizitave të turistëve, vizitorëve nga shtetet bashkimit evropiane gjithandej në Kosovë duke u friksuar se jemi në një mini Ukrainë. Kemi një rebelim të organizuar nga grupet kriminale dhe të kontroluara nga presidenti Vučić në këto komunat e veriut të vendit tonë dhe mbi të gjitha ajo që është shumë serioze, kemi për herë të parë të thotë një nivel kaq të rënd të denoncimit dhe dënimit ndaj Kosovës nga partnerët kryesorë. Zotë Krasniqi, a është kjo kriza e fundit për para zgjidhjes përfundimtare? Si e shikni ju zgjidhjen përfundimtare? Zgjidhja përfundimtare gjithmonë ka qenë e mundshme vetëm për mes dialogu. 2 vite i kanë kaluar për të kurti pa pasur një angazhim serios në dialog. Vetëm në rastin e krizave që ndodhen për sëri, sepse atë shumë kriza ka provuar këtë njëri që ne po i harrojmë do njëherë, në verën e vitit kaluar, ka pasur një shtyrje nga ana e ndërkombëtarëve për të arritur një marrëveshje, e cila si e tillë është një marrëveshje që nuk i sjell Kosovës ato që ne të gjithë kemi pasur si qëllim, sepse është një marrëveshje e pamjaftueshme. Zoti Kurti ka marrë në tavolinë ditën kur ka hyrë në syrin e kryeministrit një plan për të arritur një marrëveshje finale, gjithëpërfshirëse dhe të përqendruar në njohjen e ndërsjellë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Por ai ka sjellur një marrëveshje të përkohshme përsëri, të pjesshme dhe tashmë jo që nuk është e përqendruar tek njohja, nga e cila është hequr dorë, qysh në preambull, por është e përqendruar te një autonomi potenciale për komunitetin serb në Kosovë. Pra është një degradim total i krejt asaj që është punuar për vite me radhë. Kështu që ky agravim i situatës nuk mund të jetë në favor të Kosovës, sepse patketësisht po e shtron terrenin për të kërkuar një autonomi politike për komunitetin serb, që realisht në pikën shtatë të marrëveshjes së pranuar nga zoti Kurti, edhe mund të lecohet si e tillë bashkë me ekstraterritorialitetin që pretendohet nga kisha ortodokse serb. E kuptoj. Ndërkohë, kështu e lexon LDK-ja çfarë ka ndodhur, pasojat që mund të ketë edhe si mund të zgjidhet, kam ndërkohë në lidhje të drejtpërdrejtë edhe antarën e kryesisë LDK, zonjën Jehona Lushaku, dhe po kështu Arbresha Kryeziu Hyseni, është kryetari i Komisionit Parlamentar të Punëve të Jashtëzakonshme, ka vetë vendosja përshëndetje të dyjave zonjave që janë me ne. Do doja ta nisja me zonjën Lushaku, me qëndrimin që LDK-ja ka. Për çfarë ka ndodhur një javë më parë dhe për çfarë ka vlejtur kjo javë e cila po mbyllet në lidhje me tensionin në veri, pasojat e mundshme apo zgjidhjet e mundshme, si e ka parë partia juaj? Faleminderit shumë.
Edhe ne e kemi parë me një shqetësim të jashtëzakonshëm të gjitha zhvillimet. Kjo për shkak të erdhi në një mënyrë të befasishme, në kuptimin që nuk ishte një vendimi koordinuar as edhe me opozitën, por gjithsesi u pa që nuk ishte koordinuar as me aktorët kryesor ndërkombëtar që janë përgjegjës për sigurinë në atë pjesë. Kjo pastaj pati disa reagime ndërkombëtare që e bëri situatën edhe shumë të ndjeshme dhe vendosi Kosovën si asnjëherë më parë në historinë e pas luftës në një shtet që mori kritika zyrtarisht nga vetë Departamenti i Shtetit, SBA-s dhe institucionet kryesore të Bashkimit Evropian, por edhe nga shtetet e Bashkimit Evropian. Dhe gjithë kjo situatë në fakt ishte diçka që e dëmton imazhin e Kosovës, e dëmtoi, por gjithsesi e vuri në sprov edhe funksionalitetin e shtetit ton, i vuri në sprov edhe organet e sigurisë, dhe po ashtu krijoi paqartësi totale tek qytetarët nëse vërtet është ky vendimi i duhur ose çapo ndodh thjesht në veri. Prandaj si parti opozitare kemi shprehur shqetësimin tonë, jemi munduar që të bëjmë thirrje që të ulet dhe të gjendet një zgjidhje në koordinim me bashkësinë ndërkombëtare, në koordinim me Bashkimin Evropian dhe SBA-n, dhe që gjithë situatat të menaxhohen në një mënyrë që gjithsesi kryetarët e komunave që kishin që ishin legal, por që kishin një mungesë legjitimiteti, të kishin mundësi që ta ushtronin detyrat e tyre edhe nga objekte të tjera, sepse objekti si i tillë nuk ishte diçka që... Megjithatë, në kontekstin e një marrëveshje të mundshme apo bisedimeve me palën serbe, a ka rivendosur kjo situatë, kjo lëvizje Albin Kurtit, Kosovën në një pozicion tjetër në raport me Serbinë, dhe është ky një pozicion më i favorshëm se ai që ishte më parë? Jo, për mendimin tim jo, për shkak se ne kishim, domethënë jemi në një fazë të negocimit për të përcaktuar mënyrën e implementimit të marrëveshjes së arritur të Ohrit. Dhe me gjatë gjithë kjo situatë do ta prolongoj implementimin dhe do ta prolongoj edhe gjithë dialogun si të tillë. Dhe kjo mund të shihet edhe po ashtu se edhe Kosova në një farë mënyre ka marrë kritika sepse po prodhon situata të cilat e prolongojnë dialogun dhe nuk është për dialog dhe për implementim të marrëveshjes që vetë kryeministri e ka arritur. Ne si parti kemi shfaqur edhe rezervat tona për kësaj përket asaj marrëveshje për shkak se janë bërë njësër kompromisesh të cilat janë bërë vërtet... Por sot do donit që ti qëndronte asaj marrëveshje, ja? Edhe të mos të zgjaste punën, ose të vështirëson të punën për implementimin e saj? Shiko, ne duhet si shtetë të dëshmojmë, se jemi shtetë që kur marim obligime ndërkombëtare, ne i rim prapa dhe shkojmë me dinamikat në dialog, në koordinim po ashtu me SBA-t dhe BE-n. Dhe gjithsesi, nëse merren obligime ndërkombëtare, duhet qëndruar prapa dhe të gjenden zgjidhjet më të mira të mundshme nga ky proces. Ne kemi kërkuar që të gjenden zgjidhje më të mira, por marrëveshja e Ohrit ka treguar që kryeministri jon definitivisht ka qenë i pa aftë për të adresuar kërkesa dhe për të arritur ose nxjerrur më të mirën nga ky proces. Kuptoj. Ne kemi pasur problem me arritje, do më thënë, me kompromiset që jam bërë me këtë marveshje, qysh nga preambula e deri tek mënyra se ti i ka dhënë mundësi serbëve të kenë një loj qeverisje e brenda shtetit tonë, duke e quajtur vetë menaxhim. Na kuptoj. Ndërko, duat dëgjoj qëndrimin e zonjës Kryeziu Hyseni, zonjës Arbresha, e cila ka dëgjuar me vëmëndje, edhe qëndrimin e zonjës Lushaku si përfaqësuese e lartë e LDK-s. Më dëgjon? Po, të dëgjoj. Çfarë po ndodh? Dhe çfarë do të ndodh nga nesër në vazhdim?
Atëherë, Mlioni, fillimisht ju falenderoj për ftesën, për qenë pjesë e emisionit tuaj. Në fakt, unë nuk pajtohem fare dhe besoj që është definitivisht e dëmshme të thuhet që Kryeministri Kurti nuk është për dialog dhe as për implementim, sepse nëse brenda këtij procesi ka qenë dikush që nuk ka qenë i gatshëm as të dialogoj, por kurdo që është ulur dhe ka dialoguar, ka treguar në vazhdimsi që nuk do të implementoj asnjërën prej dakordimeve ose marrëveshjeve të arritura, ka qenë Vučići. Prandaj besoj është pa marr parasysh kush është kryeministër tani, është definitivisht e dëmshme për vendin tonë të thuhet që kryeministri ynë nuk është i gatshëm as të dialogoj as të implementoj marrëveshjet e arritura, kur dihet pra qartë as dikush është i gatshëm të destabilizoj dhe të tregohet dekonstruktiv në proces të dialogu, dhe kjo është Vučići, gjë që e ka bërë ai në vazhdimësi. So ai përket çështjes veriut, pra situatës që është krijuar së fundi në veri, pra kemi parë që prej datës 5 nëntor, kur janë dorëhequr kryetarët e 4 komunave të Veriut në pjesën veriore, pra kemi pas një situatë me cilën vazhdimisht kemi qenë në koordinim edhe me partnerët tonë ndërkombëtar. Madje edhe fakti që për një herë janë shtyer zgjedhjet për një periudhë 3-4 mujore, ka qenë pikërisht sepse kemi pasur rekomandime nga ndërkombëtarët që një gjë e tillë të bëhet për shkaqe të sigurisë. E qartë, pra, po, në fund pse nuk kishte më koordinim bashkë edhe me kryetarët e komunave. Në fund, pse nuk ishte më koordinim? Çfarë ndodhi që nuk ishte më koordinim me ndërkombëtarët për t'i dërguar në zyrë? Nuk është e vërtetë që nuk ka koordinim me ndërkombëtarët, dhe as nuk është e vërtetë që nuk ishte më koordinim me ndërkombëtarët, sepse ne kemi kaluar një proces zgjedhor, i cili është njohur nga ndërkombëtarët, e kemi një rezultat pavarësisht të atill siç e kemi, i cili po ashtu është njohur nga ndërkombëtarët. Kemi betim të 4 kryetarëve në komunat veriore, cili betim është njohur nga ndërkombëtarët, dhe kemi kryetarët e zgjedhur, cilët janë të njohur nga ndërkombëtarët. Pra, nuk është as pak e vërtetë që nuk ka pasur koordinim me ndërkombëtarët në procesin zgjedhor, që është bërë. Kemi një problem me lidhjen. Të shohim nëse rikuperohet shpejt. Vazhdimsi ka koordinim me palën ndërkombëtare, me aktër të ndërkombëtar, me miqë të ndërkombëtar, pavarësisht që ndoshta në momentet të caktuara gjendimi në situata kur mendimet ose qëndrimet tona nuk përputhen, por me gjitha të, mbesoni që në vazhdimsi ka dialogim, ka bashkëbisedim me këto palë ndërkombëtare, në mënyrë që të mund të arrijet më mira për qytetarët e Republikës Kosovës. E pra, ka dëmtuar... Zonja Kryeziu, e ka dëmtuar kjo lëvizje punën e bërë deri tani me dialogun dhe si e mendon të paktën pambarësisht se besoj kjo do të koordinohet, do të kuptohet në vazhdim edhe me prezencën e të dërguarve të nivelit më të lartë si të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si të Bashkimit Evropian për të rivendosur edhe njëherë gjërat në rendin që ishin. A mendoni që do të vazhdohet përsëri me implementimin e marrëveshjes së Ohrit, cili është plani ose cili është skenari? Kosova asnjëherë nuk ka treguar ndonjë shenjë që nuk është e gatshme të vazhdojë me implementimin e marrëveshjes së Ohrit. Ne kemi qenë në vazhdimsi të gatshëm të ta bëjmë këtë gjë dhe të marrim përsipër gjitha obligimet që na takojnë si shtet në kuadër të procesit të dialogut, dhe nuk kemi ndonjëherë ndonjë arsye për të menduar që nuk kemi qenë të gatshëm ta bëjmë një gjë të tillë. Përkundrazi, jemi të gatshëm të shkojmë përpara me dialogun, sepse mendojmë që ky është një proces që definitivisht duhet të përmbyllet, por nuk jemi të gatshëm të shkojmë përpara me dialogun vetëm në atë mënyrë siç i konvenon njerëz palë në dialog. Sepse besojmë që në dialog po marrin pjesë dy shtete, dhe është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme që interesat e të dyja shteteve të trajtohen njëjtë dhe këto shtete të trajtohen si të barabarta. Prandaj nuk mundemi pafundësisht të dialogojmë në bazë të kërkesave që Vučići ka ose në bazë të interesave që Vučići i ka e që ati mund t'i duken që janë të rëndësishme, sepse kemi të bëjmë pra me një përfaqësim në dialog që përfaqëson fundja interesat e qytetarëve të Kosovës. Prandaj, ato nuk mund t'ja nashkalojmë dhe sigurisht që është domosdoshme që të flitet edhe për atë që parë shtetit toni konvenon. Që do të thot në tryezën e radhës, kur të ndodhë nëse do të arrim atë pikë shpejt, do të ketë kërkesat të reja nga pala kosovare, përveç çfarë kemi parë në pikat e marrëveshjes Ohrit? Tash, a do të ketë kërkesa të reja apo jo? Besoj që ka një ripozicionim të Kosovës? Më fal?
ka një ripozicionim të Kosovës nga qëndrimet, nga çfarë kemi parë, nga të paktën nga takimet që janë zhvilluar në ohër? Ripozicionim në lidhje me çfarë? Me takime, me çështjen e marrëveshjes, me pikat që tashmë janë dakorduar, sepse unë mesaj di ato pika nuk mund të ndryshohen më. Do me thënë, janë të gjitha skenarët të pa qartë, të paktën për publikun. Unë besoj që partia duhet ketë diçka më të qartë, kryeministri mbase duhet ketë diçka më të qartë, se si, nëse kjo është një strategji, se si do të rivendosen palët në pozicione, duke u referuar gjithmonë asaj që ju sa po thatë, që nuk mund bëjmë gjithmonë, dhe nuk mund plotësojmë gjithmonë kërkesat e njerëz pal. Nuk ka të pa qartë këto dorën zemër, mua më duket shumë e çuditshme qysh njerëz të thonë që nuk e kanë të qartë se çfarë të ndodhë, është mjaft e qartë ajo çfarë është duke ndodhur. Pra kemi struktura paralele, ilegale, kriminale, që po destabilizojnë situatën në pjesën veriore me urdhër të Beogradit zyrtar, me urdhër të Aleksandër Vučićit, me qëllime të caktuara cilat ata i kanë. Dhe këtu është mjaft e qartë situata se si është, dhe është mjaft e qartë dhe ajo çfarë qeveria Kurti ka kërkuar në vazhdimësi prej kur kemi hyrë ne në proces të dialogu të deri më sot. Ajo çfarë ne po kërkojmë dhe po e bëjmë është po duam të ashtrim sovranitetin vendin tonë, edhe të jemi në përputhje me atë çfarë neve na obligon kushtetuta e këtij vendi dhe rend juridik i vendit tonë. Po nuk jemi duke bërë asgjë të çuditshme. Në fakt jemi duke bërë atë çfarë është i obliguar ta bëj kushdo që do të ishte në krye të vendit duke udhëhequr me institucionet tona. Kështu që a do të ketë ripozicionim të qeverisë tonë, unë besoj që ne kemi qenë vazhdueshëm mjaft të qartë në pozicionimet tona dhe besoj që do të vazhdojmë të mbesim në ato pozicione duke kërkuar që Kosova pra të ketë drejtën e saj, të respektoj kushtetutën e saj dhe rendin e saj juridik, dhe besoj që këto nuk do duaj madje as të provonin të pengonin as një rapal në këtë proces, sepse sigurisht është jashtë zakonisht shumë e rëndësishme që ta bëjmë një veprim të tillë dhe po e bëjmë. Dhe këtu kemi parë që kemi mbështetje madje edhe të vetë qytetarëve në përgjithësi, por edhe të vetë zyrtarëve policorë cilët po kryejnë detyrën e tyre në mënyrën më të mirë të mundshme në pjesën veriore për gjatë këtyre ditëve kur kemi këtë destabilizim. Prandaj a do t'ju duhej edhe mbështetja e ndërkombëtarëve në këtë lëvizje që në këtë rast të paktën me të gjitha deklaratat nga dita e parë, pavarësisht se ato kanë ndryshuar me orë, nuk e keni, të paktën për lëvizjen e javës kaluar? Shiko, nuk do të thotë që ndërkombëtarët nuk janë duke mbështetur qeverinë e Kosovës ose Republikën e Kosovës, pavarësisht fakti që ata mund të kenë deklaruar, kështu si që kanë deklaruar pra këtyre ditëve të fundit. Ne jemi në vazhdimësi në kontakt me ta, e në veçanti me përfaqësuesit cilët janë duke vepruar në Kosovë, pra në Prishtinë, dhe sigurisht po punohet në kuptimin e asaj që t'ju tregohet atyre që Kosova nuk ka ndonjë faj në këtë mes, sepse ne jemi duke bërë atë çfarë ne detyrohemi ta bëjmë si shtet, dhe unë besoj që ne do të mund të gjejmë një rrugë të përbashkët edhe me aktorë të ndërkombëtar për të ecur tutje në dialog. Por besoj që kemi qenë mjaft të qartë sa i përket qëndrimeve tona dhe këtë kemi diskutuar në vazhdimësi edhe me miqtë tonë ndërkombëtar. Dhe nuk është e vërtetë që janë prishur raportet me ta, sepse në vazhdimësi edhe vetë kryeministri Kurti madje ka pasur takime të vazhdueshme me ambasadorin Hovenier. Nuk po përputhemi në disa pika me qëndrime, por kjo nuk do të thotë që nuk do të ketë rrugdalje ose që nuk mund të ketë rrugdalje, do besoj se do të mund të gjendet një mes për të ecur përpara. Deri tani të paktën kemi tre pika, tre propozime që duken ultimative nga kreu i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, zgjedhje të reja tani të sigurohet që do të marrin pjesë serbët e Kosovës në këto zgjedhje dhe fillimi i punës për të stabilizuar asociacionin e komunave me shumicë serbe, madje ka edhe paralajmërime në atë çfarë Josep Borrell ka deklaruar së fundmi, nëse këto nuk realizohen, atëherë do të ketë pasoja në marrëdhëniet tona. Të gatshëm për këto tre pikat, një mendim nga zonja Kreziu dhe më pas një mendim nga zonja Lushaku në lidhje me tre pikat që janë propozimi i fundit i Bashkimit Evropian. Unë mendoj që do të kishte me qenë mirë që Borrell të kthente kokën edhe nga Serbia dhe të bënte presion edhe mbi Serbinë në lidhje me atë se çka nëse
nuk i realizoni obligimet e juja dhe se do të ndëshkoheni, pra ti kërcnoj njëjtë siç po bën me Kosovën, sepse besoj që ka mjaftueshëm arsye për ta bërë këtë me Serbinë, pikrisht për shkak të qasjes që Serbia dhe Vučići ka treguar në vazhdimsi në proces. Megjithatë, sa i përket çështjes së marrëveshjes, pra ne kemi thënë qysh në fillim që jemi të gatshëm ti marrim gjitha obligimet tona në përmbushje në gjitha pikave që hyn në kuadër të kësaj marrëveshje. Dhe po besoj që kurdo që të mbrihet tek diskutimi për çështjen e asociacionit, pra që tash nuk quhet as asociacion më, pra kemi të bëjmë me një organizim ndryshe që do ta ketë emrin vetë menaxhim, do të ulemi dhe do të flasim, por mos harojmë që I kemi një dallim shumë përbajtësor që rallë herë përmendet në për media ose që rallë herë thuhet në për analiza tona televizive që është një dallim i draftit të dytë me draftin e parë që është dorëzuar nga Lajçak kurdo që është prezantuar plani franko-gjerman para palës kosovare dhe e kemi pikrisht tek çështja e asociacionit, pra tek çështja e marrëveshjeve të skaluarës, thuhet që do të respektohen të gjitha marrëveshjet e skaluarës, tek drafti i dy dallimi është pra presje gjitha ato marrëveshje që janë të obligueshme dhe ligjërisht zbatueshme Republikën e Kosovës. Do besoj që këtu ne do të kemi mjaftueshëm argumente, por edhe hapësirë për diskutuar mbi atë se çfarë do duhej ose çfarë pamje do duhet të kishte vetë menaxhimi dhe se çfarë strukture ose organizimi do duhet të kishte vetë menaxhimi. Dhe unë mendoj që kurdo që të mbrim tek ajo pikë, do të kemi mjaftueshëm modele në tavolinë për diskutuar për këtë çështje, por nuk bëhet fjalë për asociacion dhe as nuk bëhet fjalë për autonomi kështu siç po thot opozita. Dhe të lutem, lejo vetëm të përmend që u tha më herët që ka shumë kriza ka krijuar ky njeri dhe ishte fjala për kryeministrin Kurti, ndërkohë që harrojmë kush ka qeverisur me vendin tonë përgjatë gjithë kësaj kohe deri në këto vitet e fundit dhe mos harrojmë që gjithë shka që farë ne po përbalemi sot është pikrish për shkak të krizave që në vazhdimësi janë krijuar nga qeverit para prake. Prandaj nuk mundet vetëm thjesht hidhet faji prej subjekteve politike sot cilat, se cila prej tyre ka gisht në të kaluarën, tek kryeministri Kurti, cili po mundohet në maksimum të minimizoj dëmin që këto parti politike kanë shkaktuar, pikrisht për shkak të veprimeve që në vazhdimësi kanë bërë, cilat më spaku kanë qenë përlidhura me interesin e qytetarëve. Ja, ta dëgjoj pak zonjën Lushaku, në basë në një përgjigje për zonjën Kryeziu në lidhje me këtë që sa po tha, por edhe një opinion për tre kushtet, të paktën ato tre kushtet që janë publike sot nga Bashkimi Evropian për Kosovën që situata të normalizohet. Po, faleminderit shumë, është vërtet përkeqardhje që pas gjitha këtyre ndodhive të javës së fundit, përfaqësuesit e vetëvendosjes prap insistojnë se kanë raporte të mira me Bashkinë Ndërkombëtare për kundër që e kanë vuajtur Kosovën në një pozitë të tillë nga papërgjegjësia që të marrim vërejtje me shkrim nga Departamenti i Shtetit dhe nga institucionet e BE-s. Nuk e di se çfarë kontakte kanë, por vërejtjet që janë bërë Kosovës nuk janë bërë asnjëherë më parë dhe këto e dëmtojnë komplet imazhin e Kosovës dhe e vështirësojnë çdo bashkëpunim dhe çdo arritje të Kosovës. Ripozicionim, u fol për ripozicionim, ne jemi shumë më të dobët se sa që kemi qenë një javë më herët. Me këto veprime të pa koordinuara, ne i kemi dobësuar pozicionet tona. BE-ja dhe Bashkësia Ndërkombëtare kërkoi me ngulm nga ne që t'i përsëritim zgjedhjet, që të rrisim legitimitetin e tyre, do me thënë do të shkojmë përsëri në zgjedhjet të reja për të njëjtat komuna, për të njëjtit kryetar komunash, dhe pastaj normalisht që implementimi me njerë shumë i asociacionit, i një asociacionit që më parë vetë vendosje asë që e kishte pranuar. Dhe tani është në kondita të reja. Tani jo që e ka pranuar atë që ka qenë para prakishti në shkruar, por do t'i siguroj një loj niveli të ri vetë me menaxhimi në bazë të regulloreve që ka këshilli i Evropës, e që shumica e modeleve flasin për një autonomi për sërbët. Dhe gjithë kjo krijon një realitet të ri në Kosovë, për të cilën ekskluzivisht
edhe për pozitën e Kosovës në këtë formë ku jemi ne sot, është përgjegjës kryeministri i sotëm Albini Kurti, i cili në diskursin e tij me gjithë zyrtarët e VV-s për kujdeset enkas që ta interpretoj në një mënyrë elektorale, për të mbajtur mbështetjen elektorale që e ka brenda, do me thëmë për një konsum të brendshëm. Dhe kjo është duke e dëmtuar jashtëzakonisht Kosovën në imazhin e saj të jashtëm. Okej, okay. Nëse s'keni diçka tjetër për të shtuar, Mesa Pasha edhe zonja Kryeziu është larguar, po kështu edhe zoti Krasniqi, po le të themi që në këtë pjesë të parë, përveç se kemi bërë një panoramë të çfarë ka ndodhur në këto 7 ditë, kemi kuptuar pak edhe qëndrimet politike të Kosovës. Këtu e kam edhe zonjën Kryeziu. Unë besoj qëndrimet janë të qarta, mbetet shumë për të parë çfarë do ndodhë në ditët në vazhdim dhe miru ta kofshim në një moment tjetër për të kuptuar dinamikat se si do të ecin ato. Faleminderit shumë edhe zonjës Kryeziu, edhe zonjës Lushaku, edhe zotit Krasniqi. Ndërkohë në studion time ka mbritur Ben Andoni, mirë se erdhe zoti Andoni. Them të shkojmë pak në publicitet, edhe më pas të kemi mundësi të komentojmë pak edhe mënyrën se si janë këndvështrimet e politikës në Kosovë për atë çfarë po ndodh, po sigurisht të ftuarve në studio dhe të kemi mundësi të analizojmë apo të kuptojmë sa do pak skenarët e mundshëm nga nesër në vazhdim, nga ditët që do të fillojnë me të hënën, që me sa duket do të ketë një prezencë më të shtuar të komunitetit ndërkombëtar, të një veleve më të larta të diplomacisë ndërkombëtare për ta zgjidhur këtë situatë. Jemi rikthyer për të ndarë mendime. Sigurisht që gjithë review-ja mbrëmjen e sotme, përveç se të mbledhë edhe një herë gjithë çfarë ka ndodhur në këto ditë, është të shoh të gjitha këndvështrimet e mundshme, o të paktën ato që janë shprehur, por edhe të tjera që nuk janë shprehur, se si është kjo situatë dhe si mund të zgjidhet kjo situatë. Ben Andoni, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se erdhe. Si e shek çfarë ka ndodhur në këtë javë? E shikoj shumë të ndërlikuar, por brenda parashikime, më thënë, që në kohën e marrëveshjes së orit, u folë që prapë do kishte një ngërsh tjetër dhe ky ngërsh ndodhi. Marrëveshja e orit në një farë mënyrë nuk duket sikur zgjidhi diçka. Jo, është futur në ulli. Është futur në ulli dhe pikërisht referencat e nenit 7, ato janë që kanë ngritur turbulencat, pra indirekt. Ju dini që këto ditë mbaron afati i kohës së shkurtër të zbatimit të marrëveshjes së orit. Besoj zoti Bytyçi ja u shpjegoi shumë mirë përpara me dhe mbas një muaji gjysmë mbaron pjesa afatqate e marrëveshjes së orit, ku të dyja palët do vendosen përballë donatorëve. Donatorëve që do i japin në këtë moment dhe donatorëve më përpara. Dhe ky është momenti i vërtetës për të dyja palët. Duket që serbët po e mbajnë peng dhe gjithmonë mundojnë ta peshkojnë Kosovën. Është pak ambigue rasti zotit Kurti. Pse? Ka gjetur kundërshti shumë të madhe dhe në Serbi, ku zotit Vučić i kujtohet që ky ngërç është bërë thjesht në marrëveshje me zotin Kurti. Kuptohet, unë s'dua ta besoj këtë. Po ka një element që duket si rastësor. Ditën kur kanë filluar, kur duhet inaugurohen 4 kryetarët tanë, shumica e serbëve të Kosovës kanë qenë në Beograd. Për shkak se zoti Vučić që e dini donte të bënte antimitingjet e mëdha, është një populist jashtëzakonisht i frikshëm për Ballkanin, për shembujt, për autokracinë, për narracionin. Sepse një njerëz që ka ardhur, që ka të background, të jetë në këtë moment interlokutor i Bashkimit Evropian, ky është shqetësues. Dhe zoti Kurti është frytëzoi mundësinë për të shkuar. Këtu ka të drejtë opozita, sepse PDK-ja ka dy kryetar dhe përveç kësaj, gjatë gjithë kohës PDK-ja është përfaqësuar në pushtetin lokal në veri. Dhe zoti Kurti, po dhe partit, dhe ne ndoqëm, mua merdi mirë që ju e kishtë të marrë gamën shumë të madhe të njerëzve, ka ardhur momenti që duhet përcaktojnë, sidomos në këto rast, dhe vijat e kuqe. Dhe vijat e kuqe është përballja me Serbinë. Tu është legitimiteti i sjedhe pa tjetër, kanë lënë vëndet vakante, i shtynë sa u ja kërkuan, dhe pastaj përqeduan. I vetëmi problem është prapë teknik. Shtetet e Bashkuarat Amerikës, që kanë indikacione më shumë se kushdo, i thamë prapë duhet të gjendur një element
për problemin cilëdor, e para për mbarvajtjen si do bëshin, ka kryuar impact shumë negativ që zjedhjet janë bërë në kontanier. Dhe dyta, momentin se si këto do realizoheshin dhe si këta do inaugurohen një popullsi që nuk do, dhe zjedhe ju e dinishin vetëm 3.427% që dolën, që një farë mënyrë nuk i përfaqëson. Po ky në këtë rast nuk është tamam faji Kosovës, përveç se faktit që duke gjetur një gjuhë të përbashkët dhe me njerëzit që merren me zjedhjet, duhet të bëni një lloj presioni jo për ta shtyrë, po për të gjetur një zonë tranzicioni të kësaj, që ishte prapë shumë e vështirë. E këtë ngërë që shfrytëzuan shumë mirë serbët për ta instrumentalizuar komplet. Tani, problemi Zotit Kurti në këtë mas është që kur të thonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që integriteti juaj nuk ndryshon, sepse garantojmë ne, dhe Zoti Hovenier është shumë direkt, sepse jo njef Kosovën, për njef rajonin shumë mirë. Kur ai të këshillon në përmjet departamentit, kujdes mos përshkallëzo, kujdes mos provoko, ti jo thjesht duhet ta zbatosh, por duhet marrësh indikacionet ti shfrytëzosh në interesin tënd. Megjithatë përballë, nuk duhet të harrojmë këtë që ka një Serbi që jo thjesht është e padashur, po shkon deri armisore me Kosovën. Pse? Neni 7 i marrëveshjes së orit thot që gjithçka që do bëhet në relevancë me Këshillin e Europës. Dhe është një element që njerëzit e Kosovës mua vjen keq ana shkalojnë. Serbia votojnë Këshillin e Europës kundër Kosovës. Ndërkohë që marrëveshja e orit e obligonte që mos ta pegonte Kosovën në Këshillin e Europës. Sepse ata morën dhe vizat dhe indirekt Serbia jo e përshëndeti, por u tërhoq, që është një lloj përshëndetje de facto. Dhe këto element kur bashkohen japin kompleksitetin e kësaj dhe ne të vetmit aliat që kemi është pjesa e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, të cilët unë nuk jam ke pjesa thellësisht sovraniste, po jam ke pjesa që e respektoj të paktën që interesat tona përkojnë me Shtetet e Bashkuara dhe në historinë tona ata kanë treguar që ne janë gjendur. Por mos harrojmë diçka. Serbët gjithmonë më shumë po afrohen me amerikanët. T'ju them, janë 4.1 miliard investime tuaj amerikane tashmë atje, është 1.1 miliard investime që kanë bërë për shoqërinë civile e tjera, plus... Se kjo është një prioritet i amerikanëve përveç të tjera. Absolutisht, dhe diçka tjetër që është prapë e dhimbshme, ata kanë marrëdhënie edhe ushtarake tani. Dhe nga ajo pjesa që ne besnikërisht themi që ata në aleatët vetëm tanët, ne arrojmë elementin kryesor politikës amerikane që politika amerikane bazë ka pragmatizmi. Nuk ka këtë pjesën ndjesore që e kanë rusët për shembull me slavët, që është më shumë shpirtërore, se sa tamam ndimose. Për shembull, Serbinë ndimon, praktike. Serbinë më shumë ndimon Kina, ka investime më shumë Kina se sa Rusia. Po ata nuk e përmendin si partner, siç përmendin Rusin. Dhe gjitha këto duhet të i lexoj politika e Kosovës. Kur folëm pak më parë, zoti Bytyshi tha me drejt, po është momenti tashi kur ke përball një barikad kaq të madhe sa ç'është barikada serbe që është e pandershme, sepse ka sjellë element shumë negativ. Për shembull, ajo listimi që bëri zoti Kurti vërtet e bëri që të shpëtonte pak pjesën e angazhimit të vet, por gjithsesi ajo nxori një realitet shumë të dhimbshëm që serbët mund të instrumentalizojnë gjithë malavitën e tyre. Sepse një pjesë janë të malavitës Beogradit përveç zonës atje. Dhe në këtë sens, Shtetet e Bashkuara i kanë kërkuar shumë kujtes, sepse tashmë këto ditë, nga referencat në verim kanë thënë që momentin kur afroheshin forcat amerikane për të ndihmuar kolegët e tyre, gjithçka fashiste. Të këforit. Sepse dhe ata janë pjesë e këforit. Po, sigurisht. Ashtu dhe Mbretëria e Bashkuar, pra, i përmendët pjesën e ushtarët e Mbretërisë Bashkuar, që ata kanë zgjidhur ngërçin kur u bllokua me kamion. Ata afroheshin pas një problem, sepse dhe serbët kanë shumë problem me forcat të cilët e trandin atë, shumë janë forcat amerikane, forcat britanike dhe forcat turke. Ku
Kurse italianët me ungarezët pësuan atë që pësuan, e pare se personalisht më duken që nuk ishin të trajnuar aq, por që morë një përgjegjësi që shteti Kosovës u la një përgjegjësi e cila është e tepërt. Prandaj, kur trimërohet Kosova me këforin, këtë duket që nuk e ushqen më perëndimi, sepse nuk mund të trimërohesh në kurizin e para të taksapagusve të tjerë, dhe dyta ata mision e tyre është mision për të ruajtur integritetin e Kosovës, jo për të zgjidhur sherrët e shqiptarëve me serbët. Apo për të luftuar edhe për të rrezikuar deri në fillim në jetën e ushtarëve. Për të rrezikuar, këtë nuk ta falin, sepse sigur një ushtar amerikan të vritesh, ose dy liqe do kishte pasoja, sepse ata qëllojnë, do të qëllojnë pastaj, por krijonte një ngërë që do na kthente shumë brapa, mbase zhbënte fare dhe orin dhe të tjerët. Ku jemi me okrin? Mendoj që... A ka më vlerë mbas çfarë ka ndodhur? Pa diskutim. Përkundazi, madje mendoj që ngjarjet që u zhvilluan janë ngjarjet që e shtyn përpara marrëveshjes së orit. Në fund fundit unë besoj që Vučić kishte dy objektiva. Së pari objektivin e tërheqjes vëmendjes nga protestat që po zhvillohen kundër tij, dhe janë protestat fuqishme, deri me 200.000 pjesëmarrës në Beograd. Dhe së dyti që ta anashkaloj ose së paku ta shtyn në kohë zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe të orit. Interesi i Vučić është të fitoj sa më shumë kohë. Sa më shumë kohë fiton, ai aq më shumë i zgjeron marrëdhëniet e tij me Perëndimin, aq më shumë e dobson marrëdhënien e Kosovës me Perëndimin dhe aq më shumë e përçan politikën brenda Kosovës ose politikën brenda shqiptarisë, siç mund ta quaj, dhe përpasoj krijon avantazhe të padiskutueshme që çështjen e Kosovës ta zgjidhi në favorin e Serbisë. Domethënë, zgjatja në kohë, mos zbatimi i marrëveshjes së orit dhe të Brukselit është në dobi interes i Serbisë dhe jo i Kosovës. Nuk e di sa e kanë kuptuar këtë në Prishtinë, sa e ka kuptuar sidomos Zoti Kurti. Në këtë aspekt unë them që këto ngjarje e ndihmojnë ose e risillin në vëmendje zbatimin ashtu siç u thuat edhe në komunikatat ose në deklaratat e ndryshme të autoriteteve europiane, Scholz, Macron, Borrell, Lajçak e të tje, por unë mendoj që dhe së dyti, nëse ditën e martë, pas ne, dhe, pas dytë ditësh, do tjetë në Prishtinë, Lajçak dhe Escobar, do të thotë që këta nuk vinë të thjesht për të zgjidh këtë ngërç ose këtë ta po vinë për të aranzhuar agendën e rifilimit të dialogut dhe të rifilimit të zbatimit të kësaj marveshje. Do me thënë, në qofë se kur të vinë Lajçak dhe Escobar pritet, o të pak të skenari është që të vazhdojnë aty ku ka ngelur. Ku ka ngelur të rinis puna. Të rinis puna duke lënë pas që farë ka ndodhur gjithë kësaj ava. Nuk do merën me zgjidhjen e krizës as Lajçak, as Escobar. Me këto çështje, Janë marr Scholz, Macron, BE-ja kryesisht, por edhe Blinken. Nuk janë këta të cilët mund të zgjidhin konflikte kaq të mëdha. Dy pista paralele ku do të veprohet për të zgjidhur situatën. Udhëzimet edhe tre kërkesat e Borrellit dhe nga ana tjetër vazhdimi i dialogut. Ajo çfarë dua të them unë ka të bëjë me pozitën tonë. Pozita jonë është dobësuar. Është dobësuar ndoshta. Unë jam partizan i asaj që me partneret, me aleatët, me miqt, me vëllezrit, duhet të diskutohet gjithmonë me argumente dhe të thuhet po ose jo, bën ose s'bën, duhet bërë kështu ose ashtu. Do me thënë, diskutimi duhet jetë i hapur, i sinqert, në çdo rast edhe me Amerikanët. Por diskutim publik me Amerikanët nuk mund të bëjnë autoritetet shqiptare, kryeministri i Kosovës, apo kushdo që është në paktën që është në pushtet, që ushtron detyra shtetërore, e sidomos në Kosovë. Nuk mund të bësh polemik publike mas me sekretarin e shtetit, ajo ishte e gabuar për mua deklarata e sekretarit të shtetit, por mund të them, Zotit Kurti nuk i lejohet të thoshte.
Në këtë aspekt duhet të nxirren mësime. Nuk mund të bësh, do të nxjerrësh në publik konfliktet që mund të kesh me aleatët tu, sepse nuk është çështje e kurtit, as e integritetit dhe dinjitetit të kurtit. Nuk është ego personale. Nuk është çështje e Albinit, është çështje e kryeministit, e qeverisë, e shtetit dhe institucioneve të Kosovës, e interesit të Kosovës. Nuk mundet që për ego në dikujt të shkatrohet marrëdhënia në dëm të interesave të Kosovës. Nuk është shkatruar, po bie fjala, sepse unë nuk mendoj që një replik ose debat i tillë ka rënuar gjithçka. Jam kundër të gjithë atyre që thonë që Amerika po vën sanksione. Nuk ka vën sanksione, as nuk vën sanksione kundër Kosovës, as nuk ka për të vën sanksione kundër Kosovës. Mund vën sanksione edhe kundër kryeministit, por jo kur kundër Kosovës. Prandaj duhet jemi shumë të qartë dhe nuk duhet ta bëjmë tragedi siç e bën edhe opozitarët në rastin konkret, duke dashur të fajsojnë vetëm kryeministin e Kosovës. Për ju, është kaq keq situata sa që bën opozita në Kosovë? Mua situata... Apo aq mirë dhe e menaxhueshme sa që bën qeveria në Kosovë? Në mënyrë kategorike nuk është aq mirë e menaxhueshme sa që bën qeveria. Qeveria nuk e di, por duhet kishte plan B, plan C. Megjithatë, për fatin e mirë, rezultati i rekomandimeve dhe i kërkesave të Bashkimit Evropian dhe Amerikanëve është shumë pozitiv për Kosovën. Është pozitiv sepse kërkohet zgjedhje të reja, domethënë dekretimi i zgjedhjeve. Pjesëmarrja e serbëve. Dhe por kërkohet edhe pjesëmarrja e serbëve. Që i kërkohet Kosovës. Do të thotë, më shumë, jo, nuk i kërkohet Kosovës. Le të themi, kush mund ta garantojë pjesëmarrjen? Jo, e garanton vetë, ajo është thirrje dhe detyrim vetëm për Aleksandar Vučić. Të gjithë e dinë që nëse Vučić rekomandon, nuk po them urdhëron listën serbska të marrë pjesë në zgjedhje, ajo do marrë pjesë në zgjedhje. Dhe problemi është atje nuk për pjesëmarrje, nuk është. E dyta, ata nuk thanë që të tërhiqet policia e Kosovës nga, siç kërkon lista serbska dhe Vučić, nga Veriu. Perëndimi nuk tha, as Evropa, as Amerikanët. Çka do të thotë që zgjedhjet janë atribut i sovranitetit të Kosovës në Veri, sepse në fund fundit Kosova i organizon ato. Por njëkohësisht, prania qoftë edhe në një numër shumë të vogël e policisë në Kosovë, dëshmon që kemi të bëjmë me praninë e instrumenteve të shtetësisë së Kosovës atje. Pavarësisht dobësimit të gjithë aksesorëve të tjerë për shkak të bojkotit. Megjithatë, se në përreshta qëndron edhe që, domethënë, është i qartë edhe qëndrimi që kanë Bashkimi Evropian, vërtet në deklaratën e Borelit nuk ishte renditur në tre pikat. Por në deklaratën e përfaqësuesve të lartë në emër të Bashkimit Evropian për zhvillimet e fundit ka një paragraf ku thuhet: "Presim që Kosova të veprojë në mënyrë jo përshkallëzuese dhe të pezullojë menjëherë operacionet policore në afërsi të ndërtesave komunale në veri të Kosovës." Që do të thotë që nga pikpamja policore Kosova të tërhiqet nga ndërtesat komunale është një kërkesë sot nga përfaqësuesit, deklarata e përfaqësuesve të lartë në emër të Bashkimit Evropian. Është një kërkesë zyrtare. Unë mendoj që kjo kërkesë është më shumë tani teknike se sa politike. Urgjente e këtyre ditëve. Për çfarë arsye? Nëse do të shpallet një dekret i presidentes Osmani për zgjedhje të reja në këto katër komuna, katër kryetarë të komunave duhet t'japin dorëheqje. Dhënia e dorëheqjes automatikisht çon në largimin e çdo pranie policore tek godinat e komunave. Domethënë është zgjidhje teknike e derivat i dekretit për zgjedhje të reja në veri të Kosovës. Kërkesën e kanë vënë sigurisht, por kjo kërkesë dhe sikur të mos e vendosin autoritetet evropiane apo autoritete tjera, ajo do të vinte vetë vetë. Do të pasojë kurti nga kjo tërheqje që me sa duket do të jetë detyrueshme në ditët në vazhdim dhe kjo është një pyetje për ju dhe për zotin Andoni. Nuk mendoj se kemi të bëjmë me një tërheqje. Mendoj që e thash edhe një herë, zgjedhjet. Dhënia e dorëheqja e kryetarëve të komunave, i ke atyre nga zyra, dhe ribërja dhe njerëz zgjedhjeve. Nuk është dëm për Kosovën. Përkundrazi, është një e mirë që i vjen Kosovës dhe së dyti unë mendoj që Zoti Kurti dhe kushdo duhet jetë i gëzuar dhe i lumtur nëse në veri të Kosovës
do të arrije të bëhen zgjedhje të reja me pjesëmarrjen e komunitetit sërb dhe të partive politike të sërbe me qëllim që të fitojnë legitimitet të plot ata që drejtojnë këto komuna dhe më pas çështjet të zgjidhen në kuadër të marrëveshjes së Brukselit dhe të Orit. Pra nëse do të kemi zgjedhje reale të, dhe të drejta dhe me pjesëmarrjen e sërbëve, unë mendoj që është një hap shumë i madh përpara. Si e mendon zoti Andoni? Kjo që thotë ju është kërkesa e OSBE Odirit dhe është adresuar për fatin e madh nëpërmjet ministrit të jashtëm të Maqedonisë së Veriut, që për fatin e madh është shqiptar. Ka dy mënyra. Mënyra e parë dhe nga ligji i Kosovës. E ka fjalën për tërheqjen e forcave policore nga Jo, po. Po, janë 9 nenet, po. Janë 9 nenet përcaktuara ke. Ka dy mënyra. Sipas kodit zgjedhor është që të Kosovës është që më shumë se 20% e popullsisë në veri të kërkoj zgjedhje të parakoshme, atëre ligji kosovar mundson që ta realizoj dekretimin e kësaj. E dyta është që për shkak se Kosova nuk mund të rrihet tani, duhet që të kalojë një afat maturimi edhe qëndrimi aty. Prandaj ai qëndrimi i antarit vetvendosjes që ka qëndruar në Leposavić deri sot në Mosgaboj, shkon pak në këtë logjik që do të thotë këta duhet të bëjnë disa ditë dhe pastaj vetë këta të kërkojnë në detyrë, këta të kërkojnë dorëheqje dhe menjëherë qeveria shteti kosovar nëpërmjet presidentes dekreton zgjedhje. Dhe kjo është mënyra në mendimin tim e dytë e pranueshme, po më e logjikshme është mënyra e parë. Pse? Sepse ngërçi vazhdon sërish, që do të thotë edhe herën e parë zgjedhjet janë bekuar nga strukturat evropiane. Problemi që të shkojnë zgjedhjet mirë ka një hap para prak, ç'është që serbët fillimisht duhet të kthehen institucione, që do të thotë duhet të kthehen sistemin e drejtësisë, duhet të kthehen administratë, duhet të kthehen në polici. Në qoftë se kthehen në këto tre fusha, dhe në qoftë se serbët kërkojnë tashmë që kërkojmë legitimitet tjetër, dhe një farë mënyrë kjo dhe obligon serbët, atëherë qeveria e Kosovës e realizon këtë edhe më natyrshëm, edhe më logjikshëm. Edhe në mënyrë gjithëpërfshirëse. Gjithëpërfshirëse. Dhe problemi vetëm tash është aty që thash në fillim, afatet e marrëveshjes së Orit, sepse Bashkimi Evropian e konsideron veten super mbi dy subjektet e folura, shtetit Kosovës dhe shtetit Serbisë. Ndërkohë që Bashkimi Evropian e shikon veten sipër, të dy palët nuk e respektojnë akoma njëra tjetrën, sepse Serbia akoma kufirin kosovar e quan kufi administrativ, kurse neve e quajmë Kosova e quan kufi shtetëror. Gjitha këto element bashkohen dhe shkohet ke logjika. Prandaj me të drejtë çfarë thot zoti Bytyçi, zoti Kurti në këto momente realisht duhet të lexojë mirë pasojat e qëndrimeve të veta që për hir të vërtetës kanë legitimitet. Por ky legitimitet nuk duhet vendoset në kurisë të aleatëve strategjik. Tani, më thot diçka në fillim për pjesën e Veriut. Kosova ka legitimitet të munguar, por jo inexistent. Pse? Sepse në Jarinj dhe në pikën tjetër vjel taksat doganore, i vjel policia e Kosovës. Zgjedhjet kanë pasur një gjë të mirë, që për herë të parë flamuri i Kosovës është vendosur në veri, sepse flamuri i Kosovës atje as nuk është hipotetike, domethënë, u duket si flamur cirku. U komentua si gjest që provokonte, si shenjë që nuk duhej. Ata në të ardhmen, ata në të ardhmen do e kenë detyrim, sepse ky detyrim do u rrjedhë vitin e ardhshëm. Ju e dini që çdo qytetar i këtyre katër komunave që ka vendlindjen dhe vend banimi në këto vende dhe me pasaportë serbe, nuk del dot. Duhet të ketë pasaportën kosovare dhe çfarë do që të thotë flamurin e Kosovës do e mbajnë në xhep, tashi sepse është i detyruar. Simbolet e shtetit simbolet në territorin e të cilit jeton. Por nga ana tjetër, veriu i Kosovës, për hir të vërtetës, është në sistemin fiskal serb,
është në sistemin shëndetësor serb. Të sigurisë, po. Të sigurisë të tjera, sistemin e pensioneve serbe. Dhe ky është problemi madh që serbët tashmë, me këta simetrin shumë të madhe që kanë me Kosovën, mundohen që të bëjnë mjegullnarin e tyre. Dhe mua më duket që dialogu shumë i vështirë dhe më vjen keq për palën kosovare, pse? Sepse asociacionit duhet të merë të jetë shumë komo për para, sepse Zoti Enver Hasani që ka këthyrë në gjukatën kushtetuse, ka si dhe referenca nen për nen që si duhet tjetë. Në të gjukata kushtetuse nuk e ka hedhur poshtë, pe ka qojtur të papajtushme me kushtetutën që do të thotë, ne po i japim me referenca, regulojnë dhe sidhen. Ja ku jemi 10 vjetë më vonë, Kosova fjetë i gjumë. Dhe kjo është për të treguar një gishtë të gjithve politikës kosovare, po dhe shqiptarve në përgjithësi që flenë gjatë periudhave historike. Dhe janë disa momente që kombet për shkak të njerëzve që i drejtojnë, për shkak të njerëzve që krijojnë ideologji kombëtare, për shkak të njerëzve që kontribojnë, tregon diferenca antropologjike kulturore. Dhe mua më vjen keq të them, neve jemi inferior. Përcaktohet nëse do të shkojmë në një drejtim apo në një drejtim tjetër. Përveç asaj, ne duhet shkojmë sepse ne kemi Europën, po duhet tregosh pjekurinë tënde. Dhe ja ku jemi sot, serbët që i bën atë që i bën Kosovës, vetëm për kujtes të shikosh imazhet, ato që kemi parë në kohën e luftës, dhe ti çuditesh domethënë si mund të flasim normalisht me këta njerëz sot. Kam përshtypjen se këto imazhe tashmë duhet të tregohen këtyre politikanëve të Kosovës, që edhe në për studiot tona bëjnë politikat e partive, e kupton. Duke harruar, më bëri përshtypje diçka, dëgjova kryeministrin ton, isha në intervistë, dhe zëvendës kryeministri i Maqedonisë Veriut, që për fatë është shqiptar, të dy nuk ishin pasur kontakt me Kosovën në këto momente. Ashtu si që kam dëgjuar në Mosgaboj, për këtë nuk mund të parëgjikoj që edhe presidenti jo nuk ka pasur kontakt me Kosovën. Me kryeministrin Kurtin, apo me homologin e ti, në zonjën Osmanit? Pse? A mund të jetoj Kosova, pa ne, dhe arron diçka që çdo çrregullim në Kosovë çrregullon dhe Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, dhe kjo duhet kujtuar mirë këtyre individve, që për hirë të vërtetës nuk duhet arrojmë dhe diçka. Për hirë të gjithë integrimeve, këta që shesin nacionalizëm të ashi, dhanë tokë në veri, në pjesën kufirin me malë në zi, kanë dhënë tokë edhe në pjesën e Maqedonisë së Veriut. Se kur është puna që shqiptarët i kërkojnë të jenë transparent, të përballen me situata, sjellin gjëra artifica, do më thë. Mirë, pozicionin e Shqipërisë e diskutojmë pak më vonë bashkë me të dy mendimet si të zotit Bytyçi, si të zotit Andoni për skenarët më të mirë të mundshëm, se si situata mund të shkojë në ditët në vazhdim, në një afat shkurtër e përveç të tjera, mbi të gjitha në një afat të gjatë. A do të marrë fund kjo histori? A do të mundet në njerë palet të firmosin një marveshe, Serbia të një Kosovën dhe Veriu të jetë një çështje e zgjidhur dhe jo më një pik delikate dhe e nxehtë sa herë që aty të ketë një lëvizje të vogël, shkojmë në një publicitet shumë të shkurtër dhe kthehemi. Jemi rikthyer për mendimet e fundit për Kosovën, për Veriun, po jo vetëm për Veriun, edhe për të ardhmen, për çfarë do ndodhi këto ditë dhe çfarë pritet të ndodhë në variantin më të mirë të mundshëm, cila do të ishte zgjidhja për të normalizuar raportet me Serbinë, pavarësisht se kjo duket si diçka e vështirë, po të paktën në arritjen e një marrëveshje për cilën është punuar dhe është investuar kaq gjatë dhe kaq fort edhe nga komuniteti ndërkombëtar. Kam parasysh statusin tuaj të fundit në Facebook. Një lajm i mirë që forcat turke apo trupat turke kanë mbritur në Kosovë në ndihmë të KFOR-it. Me vendim të NATO-s natyrisht, një batalion ushtarësh dhe oficerësh turq ka marrë urdhrin që të vendoset për pak ditë në Kosovë, por që do të jetë pikë mbështetëse për çdo skenar të mundshëm në veri të Kosovës. Ka gjasa të lexohet si mundësi për skenare dhune që mund të vazhdojnë? Për mua kam dy leximi për këtë. Unë kam bërë një status të shkurtër aty, por e para është se NATO-ja është gatshme të mos lejojë më trazira në Kosovë. Çka do të thotë tu përgjigjet organizatave kriminale, bandave, çfarë dush ti quash,
atyre njerëzve të cilët e sulmuan këforin me mjetet forta dhe madje pamshirshëm gjatë këtyre ditve. Është një mesazh që NATO ju jep këtyre grupimeve? Ky është mesazh, them unë, më shumë për Serbinë se sa për Kosovën. Së dyti, e dyta, në janë katër ushtri të cilat Serbia nuk kujton të përballet me ta. Amerikanët, britanikët, gjermanët dhe turqit. Nuk ishte e rastësishme që u plagosën ushtarët italian, hungarez e të vendeve tjera, por jo ushtarët amerikanë e britanik të këforit. Kjo do të thotë që serbët bëjnë kujdes edhe për zgjedhjen edhe goditjet që japin kundër ushtarëve të këforit, sepse kanë frikë të përballen me ushtarët amerikanë. Mesazh apo plan për të përgatitur sepse kanë informacione që situata edhe mund të përshkallëzohet. Nuk mendoj që situata mund të përshkallëzohet. Shpresoj që këto ditë sot bëri një deklaratë presidenti Zelenski do të filloj ofensiva ukrainase kundër pushtimeve ruse në lindje të Ukrainës. Fillimi dhe suksesi kësaj ofensive mund sjelli ekuilibra krejt të ri edhe në marrëdhëniet midis Serbisë dhe Kosovës, sepse në Serbi pritet. Ende nuk janë të sigurt se cili do jetë fundi i luftës në Ukrainë. Dhe ajo zgjatja as me Perëndimin, as me Rusinë, është një zgjatje për të marrë vesh se çfarë do të ndodhë në Ukrainë, në të ardhme. Dhe si do tjetë pozita e tyre në raport me Rusinë. Nëse Rusia është e humbur dhe garantohet humbja e saj, ose pavarësisht se nuk ka përfunduar lufta, atëhere Beogradi do të marrë një... Dhe do të jesh me Europën, do zgjidhesh pa tjetër me njëherë sa më shpejt konfliktin me Kosovën. Nëse vazhdojnë atje shpresa se mund të rikthehet Rusia madje me pretendimin për të ndryshuar edhe rregullin ndërkombëtar dhe për të krijuar një rend të ri ndërkombëtar, atëherë në Serbi do të ketë forcat pro-serbe, veçanërisht forcat pro-serbe, ka shumë. Imagjino, shefi i inteligjencës serbe është njeriu më i ngushtë i Kremlinit, po kështu ministri jashtëm i Serbisë e kështu me radhë. Nuk po them pro-rusët e Serbisë, pa. Nuk po them për presidentin i cili ka lidhje të dy anshme, por që luan me një lloj zhdërvjellësie, do të thosha, po jo në ekuilibrin e Titos, sa i thotë jam një Tito i ri, po në fakt është më shumë rus se sa, ndërkohë që Titoja ishte më shumë perëndimor se sa lindor. Pra do të them që do të priten zhvillime pozitive. Kosova nga ana saj, e tha dhe zoti Andoni, dhe do të duaj pa tjetër sot dje, po nëse jo sot dhe dje, nese ta ketë gati projektin e holësishëm të statutit të thuaj asociacion, thuaj vetë menaxhim, nuk shërënësi ka emërtimi, por të vetë një loj vetë qeverisje në disa fusha të komunitetit sërbë, në tërsi, jo vetëm në veri të Kosovës. Duhet ta ketë gati. Nuk mjafton që zoti Kurti të thotë është modeli kroat, apo një model tjetër, ku do që tjetë. Duhet pala kosovare të dorzoj në anglisht dhe të thotë. Ja ku është dokumenti im, dhe mbi bazën e këti dokumenti. Kështu mendojmë ne që duhet funksionoj. Dhe ne besojmë që ky model do të krijojë stabilitet dhe paraqitet të argumentet. Pastaj, është e sigurt që Serbia nuk do ta pranojë projektin e Kurtit, por këtu krijohet pastaj debati, diskutimi me të tretët dhe do të gjenet një zgjidhje, është e pamundur. Aty në tavolin me Perëndimin unë besoj shumë që fiton logjika, se nëse nuk fiton logjika, jam i sigurt që dikush mendon edhe në Perëndim, hajde ta ndajmë veriun e Kosovës, ta heqim qafet edhe të japim funksa. Është ky një skenar i mundshëm që mund. Ky ka qenë ky skenar. Jo, po themi tani. Tani, duhet të them edhe diçka këtu. Këta akuzojnë opozita, akuzojnë zotin Kurti për tensionimin e situatave. Është shumë lehtë mos i tensionosh situatat. Zotit, ne kemi eksperiencën e zotit Thaçi, nuk i tensionoj situatat, madje
i arrestoi edhe gjuricin e sutensionuas një loj situate, sepse ishte në pazare dhe në proces për ndarën e Kosovës. Ata atë synojnë, gjithçka që bëhet, për këtë arsye bëhet. Në këto kushte, nuk ka nevojë, a dëshiron ta zgjidhësh konfliktin me Serbinë. I japi atë pjesë që kërkon ajo, edhe je okay. Por problemi është ta mbrosh territorin e Kosovës e njëkohësisht ta bësh eficient dhe funksional. Është e mundshme? Për momentin jo. Unë vetëm duhet të shtoj këtë që drafti është për i asociacionit, sepse draftin e kanë bërë vetë serbët, kështu është plani. Kosova i ka preashtuar, katër anëtarët e njerëzit që i kanë hartuar draftin. Problemi gjithë diskutimeve është tashmë që të dyja palët sa do bien dakord me retushimet që bën Bashkimi Evropian. Dhe këtu është ngërçë shumë e madhe. Por unë besoj që gjërat pothuajse janë në ullin e tyre. Vetëm problem është ai që Zoti Bytyshe thot me të drejtë, problemi që serbët e mbajnë veriun në çdo moment si vatër zjarri. Ndarja është një opsion, në mendimin tim, për shkak sepse në një farë mënyre ne kemi pjesën e Luginës Preshevës e cila po braktiset fare dhe më vjen keq ta them, ka filluar të popullohet me popullsi serbe. Sepse shqiptarët e shojnë të pamundur të... Po ikin, e para sepse Prishtina zyrtare dhe Tirana zyrtare, pa çka retorikës që bëjnë, nuk kanë qenë të zonja t'i bëjnë presion Serbis më shumë nga në Shqipëris, sepse a i njifet si minoritet shqiptar, dhe në këtë rast i kalon Shqipëris patronazhi shtetror. Ndërkohë që Kosova ka detyrim real për ato, sepse flitet ma të ndarjen që bëri Tito atëre, e kalon thjesht jashtë. Por në histori, edhe veriu Kosovës, kur është bashkuar në kohën e luftës dytë botërore, veriu nuk ka qenë me pjesën e Shqipërisë në Moskaboj. Dhe ky është problemi shumë i madh. Për tre komunat, se Mitrovica ka qenë... Mitrovica ka qenë shqiptare, se është... Veria dhe në jug ka qenë shqiptare. Dhe ky është problem shumë i madh tashmë me ndarjen e brendshme që kanë bërë serbët në vitin në 74. Me çfarë shikohet? Serbia dhe për disa vjet nuk e njeh Kosovën. Për arsye në vetme që çdo njeri që do bënte njohjen e Kosovës, do humbte reputacionin, jetën, dhe mbi të gjitha do i vynte dërmën asaj që përfaqësonte partisë, gjithçka. Dhe kushdo në Serbi e di mirë që Kosovën e kanë të humbur, paskush nuk e merr për sipër, sepse nuk ka fuqinë Titos ta marri për sipër. Sepse artikulojnë gjithmonë kur janë në opozitë, thonë gjëra. Po kur je përballë letrave nuk e bën asnjëherë. E vetmja gjë është një gjë kreçë. Po a mund të ketë një marrëveshje mes dy shteteve, me gjithë investimin? Ka diçka interesante ke rastin e Tirolit, e kështu. E di kush është gjëja më simpatike që mund bëhet, diskriminimi pozitiv i serbëve. Do të thonë tu japësh të drejta sa ti mbytsesh me të drejta, dhe ata do jenë të detyruar e para. Kretë ndryshe nga tani, po tjetë shteti Kosovari Begat, do fillojnë të mësojnë Shqipen. Shumë si që mësuan kohën e Titos, ka rasist, nuk kam qenë 91-shin në Kosovë, serbët e Kosovës flisin Shqipen më të mirë në standard se sa shqiptarët e Kosovës, jam çuditur. Dhe është pak rasti belg, do më thënë, ky diskriminimi pozitiv që bëhet, sa më shumë drejtët i apësht, ata do shkojnë ke pjesa interesit, sa më e fortë jetë Kosova. Do ikin ideologjive dhe do ikin sepse të flet ekonomia. Ekonomia i paraprim politikës. Dhe Zotit tha që ja bën kërkesën serbës, sepse serbët e jugut kanë filluar të integrohen në Kosovë, se jetojnë mes territorit kosovar. Edhe sa doj që mundohen të instrumentalizojnë, kundështarët më të mëdhenjë të listës serbska, nuk janë shqiptarët, janë serbët e tjerë. Është Trajković edhe tjerët që ja thonë hapur që jeni Veglat të Vučić, ju kshu, nërkohë pse nuk shikoni interesat tona të serbët e tjerë. Dhe kjo mund të jetë një gjë shumë interesante në të ardhmen, por me këtë ndarje që ne pam të zonjave dhe të zyrtarve që flasin sikur flasin për një shtet krejt tjetër,
lë shumë për të dëshiruar. Do me thënë, duket e pa mundur të arish në nivelin e diskutimit po, të zgjidhjeve të kësaj natyre. Dhe më vjen keq ta them, që mund t'jen afat gjata edhe. Më vjen keq ta them, Jonit, dhe diçka tjetër. Jonit, që duket, pa çka se duken pak si teori konspiracione, kështu, serbët e kanë përçarë shumë Kosovën. Dhe më vjen keq edhe njerë duat të përsëris që nuk i kanë akoma në kokë ato që kanë psuar nga serbët. Dhe po të kesh parasysh të vijat ku që duhet të jemi bashkë për balë armikut, atëre, sepse armikë janë dërta një serbët, nuk pranojnë akoma të kështu. Politikanët mund të kenë dialog, po për njerëzit akoma po të regojnë që anojnë më shumë ke armisht, dhe më dhe. Qëndrimi Shqipërisë, zotë Bytyçi? Dëgjo, dhe kishte një status aleksoros dhe thoshte me vlaun tim me dirama. Êshtë këtë okej, okay, këtë normal, nuk e kontestoj, domethënë dhe nuk e përqendroj në mënyrë kategorike, përkundrazi e konsideroj një gjë të zakonshme. Po kështu zoti Vučić kur i adresohet zotit Rama në tetorin e vitit kaluar madje në një mbrëmje informale të 24 kryetarëve të shteteve të Evropës në Pragë, ka thënë shprehje shumë. Ka 17 vjet që nuk flasim dhe nuk merremi vesh me Prishtinën, por ama me vllaun tim Binjak, zotin Rama, merremi vesh për gjithçka dhe diskutojmë për gjithçka dhe merremi vesh për çdo gjë. Këtë më ka thënë personi që ka qenë në atë mbrëmje informale. Një nga ata 44. E ka dëgjuar me vesh të vet. Por çfarë duhet të them me këtë? Kemi një raport vllazërie. Ka dy lloj vllazërish, vllazëri gjaku dhe vllazëri interesash. Jo. Vllazëri misionesh, vllazëri projektesh, vllazëri si thosh të cilat i bashkojnë njerëzit në një kaos të caktuar. Tani mbetet që këta janë vllëzër në një kaos të caktuar. Unë bëj një llogari. Kauza e Vučićit është kauza e Kosovës? Absolutisht jo. Atëherë, vllazëria midis Vučićit dhe Ramës është një vllazëri e kauzës dhe jo e gjakut? Po, sepse dy janë, nuk ka shans tjetër të jesh vlla. Derisa është një vllazëri e kauzës, atëherë del që zoti Rama është në kauzën e Vučićit, ashtu si edhe Sorosi. Në këtë kuptim, unë kam bërë një lloj analize në mendjen time dhe them që zoti Rama nuk përfaqëson interesat e Kosovës, por përkundrazi nuk le moment pa dhamë mram e ndoqa live në BBC, intervistën në BBC. Asnjëherë të vetme nuk e përmendi Vučić. Edhe një pyetje që i bëri gazetarja për provokimet e Serbisë, tha, po ishin ato provokimet, tha, por ishte, tha, gabimi i Kurtit që dërgoj, tha, kryetar të komunave në zyra bosh dhe për t'ju shërby një populli që nuk do t'i shërby. Do thot, shkakun e dhunës, shkakun e gjithasaj që fa ndodhi, përsëri e justifikoj me gabimet, që ka gabime pa diskutim. Nuk e shikoni Ramën të barazlarguar. Jo vetëm të, ai duhet jetë palme me Kosovë. Nuk e shikoni palme ndërkomtarët më shumë se sa palme Serbina po me Kosovë. Ndërkomtarët për mua i përdor si mjetë, si arsytim, si alibi për të ndimuar Vučićin. Po cilat janë interesat e kryeministrit të Shqipërisë për të pasur unë thjesht nuk dua të spekuloj. Nuk dua të spekuloj, por fakti që zoti Rama ai thot kur nuk kam qenë për ndarjen e Kosovës dhe ndryshimin e kufive, por fakti që kur nuk ka thënë që jam kundër ndarjes Kosovës dhe ndryshimit të kufive, fakti që Carl Bildt e ka publikuar në gazetën Financial Times se në atë kohë se zoti Rama më ka folur për opcionin e ndarjes Kosovës, fakti që Kandić ose
ose autoritetet tjera të Biserko në Serbi kanë dhënë faktet të qarta që në 2016 në Nish është Mianmar vesh Vučić dhe Rama për ndarjen e Kosovës, gjë thash që si ka pranuar asnjëherë Rama, mua më qon në idejnë që Rama vazhdon të ndjekë, si thuash, linjat e projekteve të Serbisë në raport me Kosovën. Arsyeja nuk e di. Nuk mund të spekuloj. Si e shikon, Zoti Andoni? Pozicioni i kryeministrit Rama. Jo, përballje me të në media televizive ishte që Serbia ka humbur Kosovën. Klishet, Serbia nuk është më rrezik për Kosovën, ta Zoti Rama nuk është rrezik. E tjera, e tjera. E ka humbur Kosovën që në 1989. Gjë që mua më bën përshtypje është që Zoti Rama, kur flet si aktor për ball Kosovës, flet si i huaj për Kosovën. Ndërkohë që në mendimin tim është më mirë mos të flasësh. Kuptohet në shumë. Kur nuk je i huaj. Kur nuk je i huaj, sepse para e gjithë para e Kosovës na bie edhe neve. Dhe dyta, çdo gjë që bën Kosova ka një lloj pasoje thjesht edhe prej qëndrimit të Tiranës ndaj Serbisë. Askush shqiptar nuk do guxonte të bënte gjë më kështu, sepse ashtu si Zoti Vučić i kushton jetën, i kushton fundin e çdo lloj karriere dhe është akoma shumë i ri. Ashtu dhe Ramës i merr fund e gjithë ajo pjesë e kultit që ka ngritur me kohë. Por personalisht ndaj diçka tjetër që me gjithë kontaktet që ai ka shumë më tepër se sa ne, më vjen keq të them, ai nuk e njeh Kosovën sa duhet. Dhe mbi të gjitha nuk njeh problematikën e brendshme të Kosovës. Është një problematik që neve artikulojmë vazhdimisht, por kur dëgjoj dhe zyrtarët e Kosovës, kuptoj që nuk e njohin në thelb. Dhe ajo që nuk më pëlqen është që mënyrën e shikimit të një ideologu kombëtar, ndërkohë që këtë ka bërë vetëm Ukshin Hoti në mendimin tim, më pak Arben Xhaferi, por që nuk e pati dot staturën e Ukshin Hotit, ndërsa Zoti Rama në çdo moment sillet si sigur të jetë kryeministri i Luksemburgut ose i Belgjikës për Kosovën. Por këtu në mendimin tim bëj pak fajtor dhe Zotin Kurti. E para që të dy këta lidera, e para janë liderat të smajtës dhe në një rast kaq të rëndësishëm, si që është rast e Kosovës, në një çështje kaq të rëndësishme që po na vjen një histori në, e na erdhi në kapërcyll të dy shekujve, jo thjesht nuk gjejnë gjuhën, po më vjen keq ta them, nuk kanë përgatitjen e duhur ta paraprin çështën. Dhe këtë dua ta ndaj me ju në fund, në mendimin tim, të dy treguan që janë deri diku kryeministra, po të dy nuk bëhen dot shtetar, Zoti Kurti në Kosovë dhe Zoti Rama në Shqipëri. Çfarë do të ndodhë këtë javë? Dua të di mendimet e këtë javë deri në fund të javës, unë pres që të gjendet mekanizmi i shpalljes së zgjedhjeve të parakoshme, të gjendet me të gjendet mekanizmi sipas atyre skenarëve që sipas skenarëve që shpreh ose me 20% çka me janë shumë 20% kërkes dhe janë shumë skeptik sepse serbët nuk do bindën pas disa ditëve në nuk do bindën kaq shpejt që të mbledhin firmat. Se duhet firmat e sërbëve, nuk mund t'i bësh 20%. Duhet punë me, duhet shumë, me sërbin shumë, për firmat e tyre. Dhe çka mendoj, do të jepet një dorëheqje nga ta, po problemi është i këshillave komunale. Se si do veprohet me ta, se mirë kryetarët e komunave, por këshillat komunal, a do japin dorëheqjen këshillat komunal, se zgjedhjet nëse bëhen, nuk mund bëhen, me vetëm një këshill komunal tjetër dhe me një kryetar, me këshill komunal me shqiptar dhe me një kryetar të komunitetit sërbë, është e pamundur kjo zgjidhje. Pra do të shqyrtohen dhe do besoj që do të shkohet në një përfundim. Do ishte ecje e shpejt në rrugën e dur nëse do të arrijej për një javë të zgjidhet të paktën kjo. Për një javë të zgjidhet projekti se si do të veprohet, kaq. Edhe së dyti besoj që deri në fund javës do kemi ndonjë lajm për një takim midis Zotit Kurti dhe Zotit Vučić në Bruxelles sigurisht. Dhe pastaj të shohem sepse kur përcaktohen takime për këto dy pika.
kur përsaktohen takime në përgjithësi shtensionon edhe situatat. Derisa takimi të realizohet, kur ai vendoset në agjend, situatat qetësohen. Si mendon, do të ndonë? Besoj që ose do të udhëri, ose be udhëri do zbresin terren, e shikoj shumë avantazh që zoti Osmani është për shkak të presidencës e drejton, dhe besoj që do parashtroj modalitete teknike si do bëhet, por personalisht parashikoj që zgjidhje për Kosovën në këto momente janë zgjidhjet e parakoshme. Vetëm zgjidhjet e parakoshme, njëkohësisht me zgjidhjet lokale të kështu, mund të sjellë ndryshim. E para, sepse zoti Kurti dhe në artikulimet e këtyre ditëve ka bërë, po ta shikonit me kujdes, ka pak narracion elektoral. Legitimitet në çdo centimetër të Kosovës e tjerë. Do duheshin zgjedhjet e parakoshme tani? Ka, do duheshin. Zgjedhjet e parakoshme në Kosovë, mendoj, Albani, nuk mund të, nëse bën zgjedhje të përgjithshme, nuk e justifikojnë në asnjë rast zgjedhjet komunale. Po them përgatitjen për zgjedhjet, e kështu, për arsyen e vetme që duhet legitimitet i vetëvendosjes, për shkak sepse ka humbur shumë pikë, dhe dyta duhet të tarohen marrëdhëniet me aleatët kryesor, dhe e vetmja mundësi janë zgjedhjet. E para sepse del me ide të reja, e dyta ke mundësi të bësh një lloj mea culpa në qoftë se e politikan i mirë. Dhe gjatë kësaj kohe ke mundësi të bësh dhe këtë të kësaj të pjesë lokale. Po. Mundësi për të çuar situatën përsëri në shina normale. Faleminderit shumë. Faleminderit juve për ftesën. Faleminderit. Të gjitha tyre që na kanë ndjekur, kjo ishte review-ja për këtë natë, kushtuar tërësisht zhvillimeve të Kosovës, jemi munduar të kuptojmë pak çfarë ka ndodhur dhe si ato le të themi janë pozicionuar në 7 ditë diferencë që nga momenti kur filloi e gjithë kjo histori e tensionit në veri të Kosovës, se çfarë do ndodhë gjatë javës që vjen, në shumë gjasa ne do ta ridiskutojmë fundjavën tjetër. Natën